Në pikën e kalimit kufitar të kapshticës janë krijuar rreth të gjata pritjeje. Shkak është bërë puna me një sportel nga pala greke, si dhe procedura e testit të shpejt në kufi në anën tjetër të kufirit. Burime nga policia jonë kufitare kanë bërë të ditur se radhët janë krijuar edhe për shkak të fluksit në orët e pasdites, i cili ka ardhur duke ushtuar. Qytetarët shqiptarë që kanë kaluar fundjavën pranë familjarëve të tyre, kthehen në vendet e tyre të punës. Pala shqiptare punon me 5 sportele, 3 prej të cilave në dalje, ndërsa pala greke me vetëm 2 sportele në hyrje dhe dalje. Autoritetet shqiptare i kanë kërkuar policisë greke të ndërhyjë për të shmangur radhët e gjata.